Problemet me arbitrimin duket se nuk janë vetëm me futbollin, ku drejtuesit e Vllaznis patën ankesa për ndeshjen e transfer të Smilaçin, por një shqetësim i tillë është shfaqur edhe në sportin e volejbollit të femrave. Bëhet fjalë për ndeshjen Vllaznia-Skënderbeu në volejboll femra, e luajtur të hënën në pallatin e sportit Qazim Dervishi të Shkodrës, referuar ecurisë së takimit. Vllaznia luajti shumë mirë në këtë ndeshje, duke rivalizuar deri në pikën vetëmtare të seteve. Por pikërisht aty, Skënderbeu finalizon duke fituar me një diferencë për 3 pikësh, humbi kjo që sipas trajnerës Nora Deda, erdhi si shkak i vendimeve të arbitrit të ndeshjes. Nuk lejohet se nuk është profesionale, por si person, si insinjuese dhe specialiste e mirë e sportit, unë them që loja e mbajtur nga këto dy arbitra ishte e pa drejtë kashinesh. Patëm 6 pikë diferencë, ndryshuan lojen vetëm një blokaut jashtë, që ishte krejt normale. Gjithashtu dhe gjatë lojës shumë faulat ekipit kundërshtar dhe rënje në rjetë nuk i kanë dhënë as pak. Atje kur je barabart, kaç duhet, mu pa ndryshimi. Nuk kena hi, të në ishe do hi me fitu, por na kena ditë se kena përballë një kampione, një ekip kampion që ka 2-6 jetë para. Por, në pikë decizive, arbitri me niku për mirë të ekipi kundërshtar edhe në Shkodër, kja është jo normale për ne. Gjithsesi, edhe pse u mund në këtë ndeshje, trajnera Deda shprehet e kënaqur me lojën e skuadrës së saj, duke përfshirë edhe 3 volejbollistët e huaja, Katerina Olivia, Manuela Sierra dhe Stefani Miguel. Unë jam shumë e kënaqur me cilësinë e lojtarëve të huaja, jam tepër e kënaqur, por kena një lojtare që nuk ka nivelin e duhur me lut si e barabart me ekipe kampione. Lojtare shkodrane që nuk ka nivelin e duhur me lut si e barabart me ekipet kampione. Ekipi kampion nuk të lejon me i falë pik, humëm shumë shërbime, në është edhe mingarkesa e lojës, e lojtareve shkodrane, mingarkesa e loja mire kundërshtarit, e bani që në pik decizive, me vepru jo si duhet në kryerën e shërbimit. Dy ndeshjet e ardhshme ato ndaj Barleti Volej dhe Pogradecit janë vendimtare për ekipin e Vllaznis në lidhje me objektivin e përfshirjes në play-off.